Të nderuar vëllezër dhe motra, ju ftojmë të merrni pjesë në mbrëmjen e solidaritetit për Fondacionin Cikra, Qendra Shqiptare për Integrim, Kulturë dhe Religjion në Lozanë, me moton Së bashku ndërtojmë të ardhmen. Ky manifestim do të mbahet më 1 nëntor 2025, ditë e shtunë, nga ora 18 në Palais de Beaulieu, Salle Saint-Maurice, Avenue des Bergers, 10, Lausanne. Në këtë ngjarje do të jenë ligjërues Dr. Bashkim Aliu dhe Magjistër Halil Avdulli, me moderator Magjistër Bekim Alimi dhe imami i qendrës Fehim Abazi. Programi do të pasurohet edhe me ilahi nga Menduh dhe Denis Alajbeg. Manifestimi është i hapur për të dy gjinitë, jeni të mirëseardhur. Për ata që nuk mund të jenë të pranishëm, do të ketë transmetim të drejtpërdrejtë nga.